Mirë mbrëma të dashur të lishikues të Alt Pazar Televizion. Ju njohë me njëherë me programin për sonta. Pas pak, prefekti Tiranës vendos nën kontrol protestën. Ndërkohë në La Festori do të kemi një takim me princit dhe vajzave tona në një qendër masazhi. E di që me zi po prisni të ndiqni, prandaj mos u largoni nga ekrani. Ndërkohë në përpuqen ka ndodhur një tradhti. Kush është tradhtari? Mos u largoni për ta ndjekur. Ndërsa dielli pas ditës për arsye objektive mungon këtë herë, por për shumë të tjera nuk duhet largoni nga ekrani duke ndjekur Alt Pazar Televizion. Ju uroj shikim të këndshëm. Qërë bojë qëma? Qërë në thëjnë tëre? Opa, sa rëpë që e kanë bore. Una morën qavë. Kapterë! Ua kapterë! Kapterë e dërë! Qërë kam e qërë e dërë? Një zëdi përbek. Urgjant, më shkosh të shijet je, atë mi morë është mi fuzish, gjimre jetë mi fuzish. Morë vesha jo. A ti bito edhe? U gjithëve mërë për qërionat, u gjithëve mërë për të nomi. I tës? Hec! Po. Hamërë se në mërë të më qafë mërë. O të kejë, ndoni policia, bjeri mërë aty. Bjeri mërë të thafë, të dorë të thafë. Mërë të mërë qenin aty, të kalpësh aty mërë. Ej, nane, sësë. I të më orëthe drejti qërë nga gjithë këshu. Në qërë tje, Roma ike. Kësë të i perfekto, qëllëm ta hipi orë ti. E shë, e? Ase ko është ma hipe, ko është ta hip tjene për të pa një shine, e? Mere, ma kalë për shmrejnë aty. Hojnë! Mini orë ti. Jo mini orë! Pa jëmë të hipi, bo! O kapterro, hajvon në derë! Erdo! O pre mo! Së o paketu, bo! Mirë bone. Oma? Kapil? Aske dalë me këtë Roma hikë, he? Po mirë, bo? Ku shkoj në Amerikë me të provë vaksinë aty? Gjikë të luft që përbohet për të pandemijë. Ku është për i bë Roma? Po mërë, po, aji nuk është krye ministrim. Nuk kemi punë, mërë, s'kemi të ardhme. Jamë e. Po. Këtë ka pilë farët e. Po, jam. Ashtë thonë, ha? Kapterë! Urna! E këtë... Hajde! Qeni? Hajde, Roma, i! Hajde! Hajde, se keme e kërku Romin! Hajde! Kapterë! Që me i bua kësoj? Qërë thajti? Arte së të urështë të në vërgjë vetë ma, Nuk folë, a? Hajde ta! Po që mërë të? Pa kori ishe ty të folë të të këtu qirë rëmë ike? E mund të më fuqë të je? Hëtë se ta ka disi! Hajde se ta mësoj më betorën e të mërën! Hajde! Atejna, qërë e kje e të? Zënë të katë.
A na folë edhe për leqëllitje këtu në të shi, e? Po jo... Gjem në sorratin të të nëse si në të peslitje, e? Po të betohem jo... Të shajtë sorratin të të... Po jo... Po jo... Po mene me makina me qiratë... Po të trekojë makinë me qiratë... Hajde, sorry, hajde... Dhe metem... Hajtë të që i ka disim ne edhe... Po të tina me djallë... O... Unë jam kry redaktor... Jam rria. Po. Pa koma nuk je krye në gecetore? Shë, e? Po pse... E qik tërp së të vjetë? Tërp mërë tërp ka vetja. Po pse tërp më unë isha në punë? Shë. Parë që i pogodisin fëmi, pogodisin minore, e ndolla në zora telefonin, po filmoja më arestuat edhe mua, tani pse tërp? Aje... Në të punë kam. Që ke... Kjo është... Që ke kameramonim qefti, ha? Kry redaktor jam... Do me qitë ato di, për lere me mas tre gamo ti qërë jeti, që nga kry redaktor, atë për pis... Po mos... Po mos... Po dhe një gjokto... Po mos... Kërja telefonin e nefshijet të të tyne... Në qitë gjipis ligjet, kur veshe jo... Ta mësë që ti në vend, ta mësë... Alla... Pa mas jërë në... Kush gazetar me? Jo për zodin s'di një që, jo mërë të shenë vend mërë, pa jo mërë qërthu të shenë vend, sirëna, sirëna i një të shenë vend. Një, një, farin heqo, farin heqo. Kaptaro! Një këto, shka mërë pytë kush ishe gazetarja ti mërë se në murën më që amurë. Gazetar? Po mërë i mërë pytë e mërë se, heq nga qëtë me këtë një vetë mërë zotin mërë. Eq, hajt! Po më falë të shëti, a nuk e gojë, nuk folë dhote? Se? Pasi më rështu që jom gazetari, që më këtë roti mu jem në këtë të kërë të tërë? Të thash, kërë redaktor, do më thëmë gazetari falë. Po hamër burë, më të shiso nga tronë për i lavë goje, këtë të shëti, hajtë, je i lirë, na e bo halal. Si halal, po të ju nga godë ditët, në arestuat, një ndjes nuk... Po një ndjes, minimalja. Kërkon djesë ka nebe, për ti nuk të e që fillim, që ju më gazetarë, hajë ne, këshim zikët më betë, ja, por na, shikohë, kjo është gazetarë. Respekte, gazetarë, respekte. Që vetë është i redaktorë? O, është kërë redaktorë. Kërë redaktorë, kërë? Gjëma i jamë, që të samë, ka marë, ka marë, ka marë, ka marë, një, të shti mund të hikësh i i lirë. Mirë. A, shë da. E sorë, rati, jetë, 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 Zoti perfekt, kam një mosket shkuptim tjetër e të mërën, në të vi? Qërë thomër? E një këshu, stropjo. E ku kam për të mërën qatë, e kanë da menjem doke. Hajde, mërë vjelina jeme, hajde. Qërë ka këma? Êshtë të hipi, mo. Nuk e kam njoft, ashtë i joni. Qërë thomër? Po, më ko kemi infiltru më të në protestë. Këmë thote dhe sa jam yni, po mu miken tjerë dhe ko pa këtë. Po e të nketë, o është oku perfekt. Më po përqepe klepër të, përvdi që mërë burë me të të tha njëmi yni, jëmi yni. Qikoj qikër të jesek, me të fatin digje dhe njëmi. Një njën e shtë këto. Dë shkash me vrapë ki shpijen, difuzit lamit në drume, e në këpërderi për protestë. Orta disë e vdes në protestë, nuk dalë më orti. E pse ku shëti këshona? Jëmë cu birabijës. Po ta imi mërë jam jëmë policjër, të po mëjtë të të ndrumë, kur dalë në që bilës në gjoktu, se me bë gafë, e me dalë në njëme për testusit, ta dishtë të këthahe me ato, ma nuk veshë më policjë. Kaptara! Hujtë, hujtë, hujtë! Gjotëse, thap a kazë ma lëpatë, që ke ata më dërë grë? Më falni, se më ka me vesë prikatonit. A shumë. Se të qojnë? Kusha, une? Po ti e me prate, se të qojnë? Aha, Marigona. Marigona. Shumë bugër, në qërë arsimi ke? A une? Po ti e me pra arsim, qërë ke? Aha, kam baru shkollën e mesme, po na to e kam bu me korrespondencë. A, po na i... Thove, a ka të më vedi, a ke? Qisho kjo vëtësë? Thove, ati gruja, ati... Marigon. Miligon, që... Marigon, më thonë. Marigon, në shumë bugër, si e ke emën që këtë reshë emër paskën në ti, ma.
A të dheja, o, që ke boti, që kur ke lind, a deri të shiit, që ke boti, me thonë, gjithë jetën të ata, me o mëll aty mrena të kë... Ke kë... Aha, po, po. Kë letra. A morëve. A këptan. Po, gjotë të huj, aden. Se jo jam të të marë madicionet, do vish, do ponajsh, do më shish, sa më mjerë, po sa më mjerë, me kaptinën në poshtë, a në mos t'i folësh askujt, kusht të vje, kusht të hyje, kusht të dele, kusht të folle, kusht të... Asë gjë, veç mu, do më thush, në jo, në se ka, në qovë se ka, në i lafë që duhet më thush më tepër, mi... Morë dhesh, se këtu a dësë merëm në lafe, gruja. A dësë merëm në ti biligane. A ditë zhbët këtu. Në me zi, kash, a në fund ti do më japësh mu, jobs description-in. Morë dhesh. E të shisho kjo? Vrej punën ti atë pumbëj, kash dhema të thonë. E në jepi më shesës të shi. Jepi, jo, dishe shumë faliminerës për ti. Jepi mëshesë të shofu i herë këtu. Jepi, jepi shtupës ti. A të punë bëj. E njëra unë të smarka vashet. A në më gjokëtu. A shafë të topin. Të top në letrës. A shofë. Ta përdorës enë për këto njerëzit që punojnë tu, pa në për vetën të ata. Po për vete ku ta shoj. Po, daq, ta mash. Ta mash, ta kam dhe në unë. Ta përdojrë është me kursim, me karar. Me karar. Hatë se të. Ka përdojrë kontra djerës me vete. Që shok kjo me? Shefta shë, kur te të shkosh zymë zyrë, ma erë. I ke pak të gocët të reja, sa i nërë të mirë majnë, e në kur i ka një rika tre orë, i rija jo era mrapa, këpta, një këshu dhe të mash në ti, se të visha fa të goni, anë të shofi që ma erë, e dhe të shme bë more. Me që që, si shek për puna, more vesh, e në maj unë përgjësi për këtë punë, se unë jëmë shafja këtu. Gjove? Gjove. Ashe, mërë këto përët, e në shkobë, lije këndë janë djesë, e në hancë. Mërë dhesh. Jëmë të e lënë që këtë shto, erëta. Hek. Pas ka fajk, jallak, kush e di ka ka ardhë kjo gru. Ah, sa keqë më vjenë. Ah, keqë më vjenë, su ka bo bota me këto të rinë. Shkemi dyshet. Kja me gatsë, hëmë si jeni jo, mire? Shumë mirë. A, sa bukë, po përqekën e shumë, si për i shkajnë atë përgatitit e gatsa? Shumë mirë. Paqim dyshe. Muria, paqim dyshe. U bone në këto, be, më s'kom fajta. I vloj gjakurë, qeshe gocët e heja. Katë me bëjnë, katë me sërbes, sërbes, i fusën dhe dalë me atëm televizor. Laka, laka, i të qeshme në. Dilani, e këne ka ona tjetër, që gubej katë si kur do një na qetërën. Masa në kamar pa, i qizën sërë, qësit. Dyshe! Qisa, që që gujë, ame? Qa bon, mi zemra? Je që mëndur? Sa më ke trema të dezo. E, mama, që... Kjeri, gru? E, që gjeti. Na falje. Asin gjë. Të futëm i qekë shu. Të lutë. Ami, dyshe, qa ke? Qa të ka gjithë? Po, që kam, gru? Qa më ke bërë këtu, ma ke bërë këtu? Ase, gjas kom, me herëdhën këto. Inger, Singer, Josefina, në asaj qëtërës që s'dumëja për me nëmërën. Kujtë me? A dësë më vjenë këtu, aja mesa atë e dronët. A, Amelia, aja, mi ta the muna, Amelia? A, the ti e, a, pa. A, për të daqë ka turit, pra që më fanë. Unë sa më dhume për me të e për me në. Në mirë. Se më në lehe hapë, pra. Në mirë, mirë.
me. U të shmenëm, vengën e, i fusën mi. Në si gjena dhe e të më bëjë, që gjithë. Jetë so, mi zemra, se janë të ndara punët, ti pastruse je. Ka fatër e daza? Pastruse je, pra. Mama thuj ma këtë punë. Se për zëtë në madhë. Sa të kom jetë, sa të kom dritë, e sa të kom vrymë, dezë, nuk të bëjmë asë përgjej se mungesash, asë asë gjë. Unë këtu e dërti se që jam më në dezë, jam sanitare. Mos ta një gjëj me këte pastrusën, se... Më falë, më falë. Ame, le vete. Pase ku e kam? Shumë bugër, hek të ashe e në lëjë. Dishë, si ta përdori me këtë... Hik, e në lëjo më hala. Hik, hikën me. Shto gjona, si përdori ma në ka unë a jonë. Hik, po të thome. Sanitare? Ha. Kush është kjo me? Dhe kush është kjo? Kush është kjo me? Kjo pastruse. A, kjo pastruse. Dhe kërënë në sanitare. Ka ardhere, e në jëmë tu e mojë cikëshu. Në kërkoj njëri më këtu, apo? Dhe. Sa t'je dëshja këtu, dazë, në falle, pa nuk e bje me një njeri jetë për të. Në falle. Në re. Homi. Uliva. Shumë bukur, ko uliva. Ka dyje krat? Si, ka dy krat. A në krat du t'mi lija? A jenë të rezi. Ku uliva? Uliva, bëftojrën liva, surratin, amë sa e liju. A shafë e bënë në dezën me qesh. Shërë surat e jetë më thanëri. Po lyë është në shëtë lami, në shëtë. Hek lyë në një. Mi ndyshe. O dyshe me qëra mua beti e bërat në më. Kapnari më ka në ardhë më këtu, më shafë. A mi dyshe më zbëkëshu, qafshë mua, se këshu kemi qënë gjithë. A po shafëte, shko më lyët, ke mu më surat, më venë që të lyët ne. E me mirë se zdi. Si me zdi? Po të mësaj. E disha. Hari! Së në bëjësha mi që këtë gjo? E pësa këshu? Po më gilkitë së të mëje në mbëjtë me që. Që këne i që flejë, zotë një ajo, pa? Qëkoj mas punëve moja unë? E mërë këte së ne e ke longë shu se përën e për brekë. Hëmi, si shkut? O, hëmi, hëmi. Dezi, hëmi matra, si e ti? Mirë shumë, si e ti? Mi, fatim nëri. Sa e bugu që i ke bërë? Fatim nëri, qërë dhe pike mënda. A, ullë, ullë. Dishe, hëmi, si shkove te, a ju me. Qa me të thonë, ka gjithë belaja, sot kom shumë garkes në modhe. Ashtu, a? Shumë fërë. Dukësh se kam fillu të të bërne fashet e kushe. E ne, mu bëfshin, qër halë e keti, mu bëfshit kur bom, që të gjithë, kene halë të atër. E Allah, në gjak të e, dishe, se të fëllje, të respekte të fëllje, merë si shkave, për jetë të më fëllje, shte mashtu, si jem shesha jetë, unë, e mësë ma merë mu respektin për depsi, e mërë e veshtë, se ti ku marë veshtë, në të zhona, më kujta se s'marë veshtë, unë, kujdes me mu, okej, okej, me mu kujdes, okej, ta këmë thonë nishin herë, mirë pashim. Raft të balë të raft. Sa boni mirë dyshe, shumë mirë të boni. Më 101 vjeqë gru, beqare hala, ma surat burë. E, hinjohë fënë këto, e dyti. Që kam dalë lëfe që kjo ka bashkjetu dy ujë me Spartak Njëllën. Fethi? Po, ikë mi bua ndej, jam, jam, ke besoj, po nuk kam mundësi kjo. Kaj! Po, mi po. Kjo në pëstu dhe në emision. A ka pëstuje, a ka bërë kandidatë për deputete. Qa fuam? Po, ikë, jo, jo, nuk e besoj unë të... A këshu e konë këto mua betëm? Po, e një mua e kishtë në emision, me se në habite. Dishe. Hare. Gjota, hajnë se... Nuk më sigruhe, nuk më pëtëshën të mirëm, në me lafe, po... Ja, shumë bukur, po, që s'meresh më lafe, po të... Jo, se më përosejte vështuaj, po... Dhe të shumë. Ajo gruja, që punon të ju, ajo bjondja vogël. Kush? Një do, kush? Për thethen mi... Ha, sa jo? Thethja. Ti... Më falë. E kom më betën tonë. Pa, për thethen e kështë lafen, ha? E kështë të therë shefja madhe në zyrë. E një tha që do bëhet drejtoresha artistike televizorit.
Për zotin e madh se u sorrofsha. Me vërtet e ke? Për zotin e madh ngjalla me këto saj. Ja për çet telefonin. Alo? Si ka lutë shefan të gane? Mora dhe shë kishit të bo atë thefën drejtore artistike. Në kamën e si gjallë me ta, ja. Po, pëse është më vjekeshë, pëse duhet me mërë vesh për dë njësë. E kishë. Që të duhet ty me grua? Dhe za. Bohë me grua, bohë. Në dhe gërën. Qa bo këtuj? Bohë unë. Që lëve më mërzitë me dhe shpirët e ka hunët. E mos të më bëjnë mua si gjohë me gjithë eksperiencë të modë që kërë. Shikues, mirë mbrëma të gjithve, ja kur i takojmi për sëri në Laugh Story, në këto super puntat që ju premtojmë ka shumë e shumë surpriza. Vim sonte në fakt ndryshe nga herët e tjera, kemi pasur takimet e vajzave me princin ton. Takimet të nxehta që kanë bërthyer audiencën para ekranit. Dhe unë pa humbur kohë dua t'ju them mirë mbrëma. Mirë mbrëma Kolori, opinionisti ynë i dashur, kënaqësi. Mirë mbrëma vajzat tona të bukura, bukuroshe që vetëm sa vine zbukurohen, por nuk mund të mungoj as princi ynë i kaltër. Ftojmë Esmeraldin. Mirëmbrëma, mirëmbrëma, every day të gjithve dhe me që po jafrojmë i festat, festave të fund vitit, put your hands up in the air, every day, every day. Shumë i sjellë, shumë i sjellë, shumë princi, më thoni si ka qënë kjo javë, si kanë ardhur ato takimet? Që të të them, këj produksion i vonon, po kur ta jep të kënaq shpirtin t'i kolor, vetëm ti isha që jam kënaqur këtë takim, sa. Po shikoj që princi është jashtë zakonisht i lumtur. Që kështu diçka duhet këtë ndodhur aty në atë takim. Ja, do të shikojmë, po e kanë lënë takimin i qikë më vonë që të rritet audienca. Shumë mirë, princi. Jemi gati të shojmë takimin? Gati, ma qupka të janë, mirë janë. Mirë. Shumë of shatarë, shu që këna që njërë tipa në amin, po të që vegojnë të gjojnë ngërin aty, lëri lafet. Mirë, po duam të dime dhe vajzat si ndihen, qëfar përshtypje që kalon takimi me princin? Unë me të thanë drejten, ishte hera por që basha një takim tjilë, se unë gjithë mund të në takimet i kam bën kafe. Ndërsa unë kam bërë dhe më kanë bërë masaj më për para. Më fa një se ndoshta ta shpara koha se qëfar ka ndodhër në takim. Po durojnë vajzët të tregojnë atë qëfar ka ndodhër, e princ? E po shpinsin zire një takimin, ta shikojnë edhe njërzit. Në drejten fillim kisha shumë turp. Po? Masa ndaj mi ku turpi kret, nuk e di si u bana ashto. Ty ti ku turpi, mua më morët gojën, s'po flisja do të fare. Shumë, shumë, qepe gojën, gjoj ingërin, po të themë, së më të shonte. Po. Princ, më mirë rjapim takimin? Takimin, jep. Dikim takimin e vajzeve dhe rikëthemi për të diskutuar. Unë kam qef që Esmeraldi me ka një fje ma i maton. Së unë jam shumë gjelozës si natyrë. Edhe unë jam shumë gjeloze, e dua për vete. Gjeloze për çfarë, moj, për gjënë time? A vashme, ja. Se visni mundi e fare, njështë të bë një punën tuaj. Moj, punën të me e bëjun, po kam halin mos me mu përdrellë shumë, se se kam qef asun e sajë e jem. Rëndësi ka ti pëlqeji masajë edhe përreste se i pëlqen me që unë jam e rrahur me këtë punë. Se vetëm ti e? Edhe unë jam. Ua, se flisni e të dy, e? Erdi! Shkeni e Smeral! Hajde! Kuna kanë si ilkë shumë? E Smeral, hajde! Hajde, afrojo! Si jini me qupka? Mirë, si jini? Every day edhe gjithëm, kukut, kukut të vive! Hajde, hajde! Shkëtë vjesh këto! Jaj! Pa pri, se ne jemi veti katër, si do shtrijemi këto? Jo, jo, vetëm ti ke mu shtri këto! Vetëm unë? Po me qërasme? Për qef! Zvishu e Smeral! Filoj thjatro, ja! Iqë e Smeral! Shtriu Esmeral. Ajde, para.
Hajde. Po jo, mor jo, është prej mrapa. Ndryshe. Kthe u gala tjetër. Esmeral, kthe. Jo, jo e vridej më. Kthe jo. Kthe u gala tjetër. Prit tani se jam unë para. Po çfarë do më bëni mua juve kështu? Do të fërkojmë Esmeral. Po dal me unë mos më dhem gjë. Po mirë, ndajmë kështu. Ti fërkoje këtu lart. Mos. Unë e fërkoj në mes. Unë do e fërkoj të pjesa e mesit. Po mos uzini, me mos uzini. Një sekundë, ka mund. Jo, jo, ka mund mesin, një luta. Mos uzini. Esmeral di mund të zgjedi vetë, që fërkon më mirë, kështu që... Mos e shu. Ljata, që Jacqueline. Esmeral di mërë. Ljata, një suata. Që është t'i kja shek këtu mërë? Kume? Ua, si grop. Në mes. Një grop kështu në mesve? Po. Ua. Ka dal një sus t'aty në krevati, po e disi më duke... Sigur më bën njëri. Po ti duhet patjetër masazh. Patjetër gjë se ta fërkojmë ne. Mos tash ashtu, kur ka smon ande. Nuk po të pëlqen. Jo më shumë mirë, është vazhdon ju. Bravo. Te cila pjesë po të pëlqen Esmeral? Në të tëra. Më Esmeral, si të shkena fillu, pret. E di, e di, po shkë. Po kësë rifarë, ma. Ria e për shartë të bëj, pa. Tua da nuk... Lere, mos u merë. Wow, Esmeral. Pritë, më të shi. Qa ka, Esmeral? Pritë, Esmeral, pritë. Klor. Po, Klor, ndoshta është ambienti. Mua, më vjen mua. Dhe ja kur i kthyem përsëri, pam takimin i nxehtë në Auduk Prinz, por... Por... Unë them që duhet kishte vazhduar takimi. Ashtu? Po, se bajti deri në një farë pike dhe pasaj... Op! Mi ikën. Ta që si do bëjmë ke folu këti me të produksioni, si do me se këto takime janë të nëzeta, po unë jam për në dajtë pas taj dhe... Po me gjitha të unë jam kënaqër shumë. E kënaqër shumë. Kolor, vetëm ti ishe, disa jam kënaqër. Qukur më lyën të mamaja me raki kur ftohesh, a i vogën nuk kam parë duar më tarta. Qupa ju lëmshin duar. Në të tila mesaje ja është të blefshin. Every day. Vajtën të emosionuara, po Kolor ka diçka për të thënë? Në fakt, unë po prisja më shumë, gjithë neve po prisim që aty të kishte një puthje. Puthje nuk pam. Nëse unë mendoj që ndoshta edhe vajzat do të jenë pak më të hedhura, se edhe fundi fare edhe princi jon nuk ka çfarë. Po vajzat do të jenë vërtet pak më të hedhura. Nga ky takim unë pashim ishte një takim hot, po asgjë më shumë se kaq. Të drejtën. Të drejtë ke ti Kolor, po edhe unë kam një problemin tim që ti ndoshta s'e di. Kam filluar me edhin klor në çaj. Mëngjes për mëngjes në hotelin e Bajt, po, çaj, pa klor, unë kam tre javë që nuk e kam pirë. Shumë rëfshë. Jo, do t'i them të më hedhin klor në çaj. Nuk është e mundur. Po si më ka dalë nami në boboshtic këtë a mund, thon. Po jesh boboshtic më në New York, o kafsh. New York, ha? Po edhe avionit po të hedhësh klor nuk ngrihet. Apo Prince, jam sigurt që ka pasur një kesh kuptim, ka ndodhur diçka aksidentalisht, nuk është e mundur. Tani aksidentalisht do të thirr dy herë, po jo tre javë, mua mëngjes për mëngjes, klor në çaj, kanë filluar edhin dhe në gjell. Jo të më dhembi veshkat. Mua po më dhembi veshkat, ju lutem jo klor më. Çupka po më edhin klor, a? Se nuk do shkonte ndrysh ai takim. Jam i sigurt që produksioni do marr masa më një herë. Dgjoj produksioni le të bëj ç'të doj un i them publikisht, un nuk e njoh si fytyrë, po do ta takoja vetë. Klor më. Jo, a? Qepe të thashore, se t'i shkulla favoritet, po qepe! Po të dëgjon produksioni, kështu që nuk ndodhe as njëherë. Prince, të jeshi sigurt, duhet jemi të përshëndruar tek vajzat. Po, është rëndësishme që ti duhet bësh për vete një nga vajzat, një nga bukuroshet tona. E po me vajzat do t'i bëj për vete, unë ta që po edhe me klorun, së funksionojmë do të, he. Ta një unë them talem klorin edhe vajzat. Pasa juve vendin një farpik, më thua mua vajzat i. Unë, kur do bëjë? Ha? Sex them, kur do bëj? O, ka, shuj, pa, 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 ka ko për të gjitha prins, por vim në një moment shumë kulminant, është momenti i eliminimit, një nga vajzat duhet ta lërë show në tonë. Pse ta lërë show në tonë një nga vajzat? Jo, shumë mirë janë vajzat. Juve eliminoni klorin.
Vajza do të mbajnë mësysi, qanë se janë shumë mirë. Edhe unë s'kam njohur akoma tre i njojt, apo jo daqë. Por e të eliminosh në një, apo të të eliminoj ty nga faqja dhe u të urgjent të shumë, nësëm dim nga skenari tash. Hajde zemër tash i cila në proba. A jam princun? Ha? Princi po kërkon dy gjera. Vajzat mos i prekni edhe klor, jo, kaq dua. Okej, atëherë në këtë pikë nuk kemi çfarë themi tjetër. Dëshira e princit është urdhër për ne, kështu që vajza urime gëzoni pasi nuk do të ketë eliminime sonte. Çfarë mendimi ka Kolori për këtë? Princi vendos që mos eliminoj asnjë nga vajzat? Jo, princi para punës bëri shumë mirë që nuk eliminoi asnjë nga vajzat. Por princ, ne ta dhamë një mundësi që kështu duhet hidhesh më tepër se kaq. Për mua ky takim nuk vlente, që kështu me këtë mundësi që të dham, besoj që takimin e radhës ti tamam do të tregosh Luanin që ke brenda teje. Dakord princ, vëth në vesh të gjitha këshillat e Kolorit. Po po po, edhe juve vëth në vesh atë të Kolorit, ha? Se Kolori më thot mua që unë prisja diçka, por në boboshtice, diti që prej tërë fshatit ja plasun? Ha? Po imagjinoj dhe Manhattan nise çfarë prek. Po New York, New York. Moj më po të them po i shpërthejnë zemra babait, ha? I ka nisur arritmia mama sot, po kur mo birin e nësta plasësh një, digjo, po ishë ma një bre njërë Klorin. Do të shikoni vejt, ishë ma njërë Klorin, pupla do t'ju lembaj një men. Po si kja bre. Qetsoj, prins, qetsoj. Qetsoj, qetsoj, e smeran. Nuk qetsojnë të. Do vidi ta. Do të gjitha. Kështu, miq, ne erdhëm në fund të këti spektakli edhe për sonte, me princin ton, me bukuroshe tona, si dhe me Kolorin, ne ju lëm takim për sëri, javën që vjen, natë mirë. Dhe goni tjetë i që unë nuk mund të vazhdoj shonë pa marrë edhe një analizë, se qëfar ka ndodhur këtë javë, ti e një analist i mirë tani, ta pranojmë këtë. Ta thash, e jam ne kaluar, që ke filluar të më keqë përdorësh, paka shumë edhe me epitete, po krahasime që vendosë. Mua më thua analisti, mua më thua analisti, o pse të dukem si qenë unë apo si? Jo, goni, nuk të thash as pak në të... Nuk e the ti, po e tha këmëja. Kur vajtë një takim ashtu gjume popullë, si që ka si zakon, dhe gjoj disa të leura qenësh. Ta pushonin, ta se po flasin analistet. Ja, dhe shtë tjera, dhe të kuptuar që fjalit i ka të gdhëndura dhe absolutisht me shumë humor, dhe përndaj është bërë pak me vështirë dhe jeta e jonë humoristëve në raport me këta loj humoristës që gëllojnë rëndohën, sidomos tani që ushata sakardu dhe është ndezur, të gjithë janë lëshuar si qendë, jo, se e thash gabim, të gjithë janë lëshuar si analistë, por... Tani më të më thua shatë të duash më pjetë, bolë që nuk jam analist. E, nuk të them analist, në kërkova ndjes, po mirë, për vaksinën qëfar bëhet? Da, pa. Në këto momente, Komiteti i Politikave ka ndërtuar një strategji për të pasuruar me frigoriferët në të cilët do të mbajt vaksina, se janë disa loj frigoriferësh. Êshtë ajo që do të ketë një temperaturë dhe në minus 70 gradë, kurse ajo moderna, e këmë pak, ajo është diku të 30-20 minus grad. Këto duen marë këto loj frigoriferësht, sepse do të përgatitur kjo, kjo është infrastruktura për vaksinën. Se do vi vaksinë, duen frigoriferët. Pra në finin fare duen frigoriferët. Më thëmë, po sigurojmë frigoriferët, po vaksinën kur do të kemi? Do vinë, 2022-shin do vi vaksinë. 2022-shin. Po që duen frigoriferët, dy vite para? Sepse doli aji o bëshës dhe tha që vëndet e varfra mund të arin nga 2022-shin dhe në 2024-ën. O, zonë, do një okej. Pa, pa, këpëton, po, e rëndësishme është që ne duhet të kemi frigoriferët. Pa, pa, e rëndësishme, të kemi frigoriferët njerë. Se do të dhoshja... Pa, më mille të këthemi këtu të këfalenderimi... Pa, është dhe falenderime, dhe... A, pra, është më bukur dhe falenderimi speciale kam pikërisht për perandorin e biznesit shqiptar Agna Group. Me brëndet e saj, Bira Elbar, Bira për mif të vërtet. Uj Glina, një jet me ju, një jet me ne. Dhe makaronat Misko, makaronat më të shishme në tavolin e familjes shqiptare. Faleminderit Agna Group të mbështet Alpazar. Ofron një vizion krejt të ri dhe një qasje inovative në fushën e optikës dhe optometrisë.
Optika Luani prezanton ekskluzivisht në tregun shqiptar teknologjin izraelite të gjarmave optik Shamir, ku fare thjesht çdo klient mund të vërtetoj originalitetin me anë të një klikimi të thjesht në barcode, apo jo? Një pik e fortë Optika Luani është edhe shërbimi vizitës okulistike që bëhet me pajisjet më bashkohore, si dhe me mjek të huaj. Por nuk mund të lëm pa përmendur edhe laboratorin e Optika Luani, i cili zë një vend të rëndësishëm në punimin e syzeve optike. Besoj uni vetëm profesionistëve. Sa e mire është jo bërbuqa, aq dengla ka. A, man, këto tiranaset e lodhin kokën do njerë. Po të se ma vesh, qa ben, që vënojët ka shumë. Ofi kjo, he me motre, si e, për ku je nisë? Mirë, mirë, pala balëku, mirë, si e mirë, ke, mirë, mirë, isha të marka tua. Aha. E më hora një dy gjera për të englet disë, shty kono ti, motër, shërbete. Shekire, motër, fiqo, shekire, po, nuk ha drek ti, vetëm këto, ha, se shumë. Jo, ha drek. E të bëfshin mirë. Nuk e lë vaftin, unë. Ashtu, e? Po, së në kra drek një dit, me bet një gjëngë mu këtu, në stoma. Të marrë vjesht. Po, ti ke o rek, sa? Unë, po, unë kam, unë atë. Ha, më dhe gjo motërën, ha. Shqepu. E, që atë shqepe mu ndua, avdikja atë e dopsojmë, s'po dopsojmë, dot. Do të dopsojmë. E. Merë dyna këto, merë. He, rofë, shmotre. Vetëm supra, dë gjo motra. Super. Supra, jeshi lëqera, salator, 10 kile bje brënda muaj. Po, unë shëndoshe me motre, sa e rëha. Edhe, unë... Po, që renci ka kjo, po. Unë po prisja buqen këtu që... E, pretë mëj? Buqen, bur buqen, me shamit kuqen. Mos ma zërë në goj. Pse? Ba, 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 ba. Si e, motre? Me femër e ndyrë. A shu, e? Ka me duke të gojë mirë, ajo, me. A jo, pëse qa e ke ti buqen? Kom shi e gjitone? Unë e kam kunat. Kunat ti me buqen? E. Po, qa thojme? U, sa me faqi që ti. Me faqi? E. Ma u kuar qoftë dita që hyri në fisin e buritin. Qa thojme? E me e ke që shumë. E ndyrë, ua, ua. O, zotë. E qëllu atë timin fare? Me vërtje? E zjeza, po qa pati me tendin me fiqo? Timin me burdi që ka. E me shpëtimi. E për mua, një e që u kruajt e varat e balkoni me kapse në robave. E tun të era për për për. A shu, e? Grua e keqe, grua e ndyr, më la fazane, më o zoti mal, o zoti mal, më kua e qovë dita që e njoa, më smeft në pragë. Këti ju majë, unë duke të mirë me edhe mua betin e ka të embël, shumë. Po, kurva të embël e kanë mua betin. Që thoj me fiqo? Pa jo, edhe mua me thot që ti ishe qëre ke mua betin e embël. Pse kurvja mu me? Nuk të njo, ti shërbete. Nuk të njo, me shëkjere. Nuk të dorën me prush për ty. Kjo vdik vjerë ma vrin. E vdik? E lmoj? E kishin këta në shtëpise, nuk e mbaja unë. A shu, he? Po qaj beri? E nëzirë të e që kur filloj kjo korona, ku nuk e merte në përse bepe? Po mi miskar... Këta zinë të korona! Nuk e zuri në asë një vend. E zuri jo, e? E tani që ishte kjo protesta, rama ike, rama ri, e nëzori. Doli vjerë ma vrija, rama ike, iku vetë. Në shtarë. Si e za e zuri aty. Iku, iku. Iqo që me the, pa vite farë. Prandaj se të pash këshu po jetë si a rrugë që ti flasë. Se ti e na fjeri mos nga bojë. Nga fjeri. Unë jam na gjiro kasta. O, sa mi. Qëberi e fjeri, qëberi gjiro kasta. Mire ke. Prandaj hapë si dhe gjë motrën. Rofshë, rofshë. Mos se qasë afer. Ashu. O të them, ke mbajtur lugatin, gjarë pri në gjikë ke mbajtur. Po do të më lojisemi në njerë bashkë, më bë një zilën, celulara, më bërtit në poshtë, o fiqo, dalun. E mirë, fiqo. Mirë. Falemderit shumë, otre. Dhe bë, jo, falemderit, ja do hakte. Mos në daj supës, ashtu. Ika, du më të mëta, ashtu, më vajti kohë e drejtë. Mirë pashin, du kasë për mirë. Falemderit.
I zeza shekjere, qa që kjo që më tha kjo mua, rej. Bubu që një tja kruat mirë, ta qeta si ujko dhe kësu kuqa. Bubu, më zuri koka, më zuri koka me qëto lafe që më tha. Shekjere. O, buqje. Më raf të pika që të bona me prita. A tu bof shakur bon, se isha tu gatuit këto kafët. Sa mirë. Që të rrishim bashkë, të bojshim në i mua betë i gjatë, e se ty të kom qefë, me ty bëj mua betë o më lëfort, të noqë me ty me fante. Dëgjo, buqe, që t'indajmë gjerat që në fillim bashkë, që të bëj mua betë to, kem dhe akordun, po për mua betin e embel, po e kej e vetë. Kjere, a jam të rezia, që pëthu? Shumë të rezia, me motre. Po ti se qke e më një në vetë, mi duje? Ore, i në kamun të embel, mua beti njo, po të them. U, i shere, he. Qoke e erë këtu. Si me qenë hidrauliko jatë këtu. Jo, me ishte fiqo këtu, më tre. Fiqo? Fiqo. Sikur ta dish. A qa kame? Sikur ta disha që t'kishe shenë këtu. Se sa mu ka fut ke fisi i burrit tim, timit, një këtë erë ka majtë. A që, e? Në thonë të drejtë, në. Po gjithë jetën veç sa purro gëzhine ka majtëni. E në hala këtë erë vjemi. O përbuqe. Po kjo në të shmeni fare. O përbuqe, po mua nuk me duket graj keqa me graj miresh. Fiqa, o, që mos i raft njëri ju për pjesë. O, si mos i burë. E shumë të utke zotime. Gjithë më halë e meret me tona, jo me ate. U, vuka jo, e një një inferioritetet, në që ose të më në këtu, dhe më thonë. Gjëme jo, të kuptoj, o, të kuptoj shumë mirë në ty. O, përbu që të bej një pyet jo në ty, madre. Bëftë mirë. Dë bëftë mirë dhe ty, po. Digjo, kure ke mua beti në embëll. Ha? Je femër ashu? Se ashu? Po fiqo më tha, kush e ka mua beti në embëll është kurvë. A ta tha fiqo këta? E. Pa veç ajo e nërshme, për atë e që gjithë për dal jamë. Ja, këshu e ka pa ajo, gjithë mon jetën e vetë e në gjithë dënjonë. Pa e diti e se kush është ajomi? Jo. Një ta thomi unë. Ma të suratën si burë, si që. Doli i didë bukur, u ke kryti rrugës, u veshu pës pëllos u boj gja femër, kja. E në priste që ta gjujte në njoni. Kush e vari? Asni. Kush do që i kaloj të atue, se thosht as njoni, o zoje, o zoje. Ja. Po qa? O zotni, sa e kejnë sa hatën? O që më zuri koka. E more vesh, pra ne po të thomi që o si burë. O që më zuri koka, o burbuqe, keno një ilaqë për kokën aty më tre se u shashtisa da shi. O ti, si e ke halën të ke fletë zbulut, më rrëma për tërë. Jo, pra të po mbulojmë, unë kam shumë, bërdi shumë, unë edhe kur është 20 gradë edhe organi, kam bërdi qamet. Bërdi, që e të folë bërdi me bërdi? Që do me thonë bërdi me si e të folë si fisho në ti të shi? Dijo, me mua, me bëllet keqe, bërdi do me thënë ka fëtot. E, aty të vishte sheshja aty të palat. E zinza, do një godë zjëllam belkon. O, maj po. Një kodë bo, si kur o të falë në telefon, po. Hajde një kafe. Do me një gjusë, që a jenë ato dërdëllis në vetë të e një ofët e unë. O, fiqo, e me motre po fletë telefon? Po, shërbete, po. Sheqere, motre, sheqere. E, po flasë me nevrien. Një komshie që kemi patur këtu ne, po ju fut njëra në piesë dhe iku, se i zuri burin. E zezë. Një buqe. E zezë. E kështu ti, moj motre. Sheqere, këtë kafe, jom të shku të e pim shpi, po deshe me ardhë ke unë, hecë, po deshe rrëktu, e në merë me... Po du me thonë nëmërën, po hikë. Më shpitë presë. Një të shpëllaf të mërë, tja të shpëllaf.
Po qa më gjeti mua do ndroj emri më duke të rej. Ha, e pesa të mbële e kishte mua betin. E pash me ti, fikjo e pash, qa të sot motra ty? Mosua që të tha në një gjë për mua. Jo, jo, ajo më tha për ty që edhe ti të mbële ke mua betin shumë. Mua më mërë të keqen për mbëlsi, jam me thartun, se jam me të drejten. Dakor. E, pa ajo do të më bëj shoke me veten, po unë ja bëj këmët biligache. Dakord, motre, se gjberi fjeri, gjberi gjirokas. Ashtu, motre. Kur të duaj, hajde pim kafe në shtëpi. Kofi. Po pa buqen. Pa. Të kam marrë një instruktore. Instruktore? Po, një instruktore që të të mësoj se si të flasësh, si të ecësh, si të cilësh. Po pse deri në ashi, s'kam ditur si të flasun apo... Bërbëllisun. Po sepse, kur unë njom, këshu flisja unë, me dialetit ti më thoshje, sa me eksiton ku fletë këshu lapqe. E, po atere, ishte atere zemër, tani ka ndryshuar kod, tani... U fëmi barku tani, nashje, e? Po jo mërë, është jetë e rang tjetër tashi, do të akosh me personalitetet të ndryshme. Unë aplas jo. E, pra, po duhet kesh sjelljen që i përshtatet ambientit, vëndit. Hore, qa, bën, hore. Jo, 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 të lutëm, jo. Po përso, qa ka? Nuk ka lezet, pra, tashi. Do të akosh personalitetet. Jo, po, mirë, do në bësh regullat e sjell. Jo, si të qeshim, si të flasim. Jo, po, në ato që vënd gishtat kështu, edhe flasin qellit. Ama, në zotë, mos ja fujtë kotë. Jo, të tani. Êshtë meditim, ajo, jeta meditim. Ama, në dhe jo, me këtë. Jeta e zëmra që të ka hypur kote e fundit, në ashtë i dhe jo, do që të dyshoj për ty. E po mos talë trapin pastaj. Direkto, Gjoni, folëm. E po, kesh cilësh mirë, kesh cilësh njërë, se më duke të rridi goca. Po le të vjo si kur kur zhenë jam, mund posi së është ta jo. Jo, le të vjetë tuaj, futu. Po, po, futu për ndatë i zyra, po. Futu, ajde. Ja, se po vjenë. Po vjenë. Po vjenë. Po takojmë. Si jeni? Kjo është a? Ja, mu. Hu. Kjo është ajo që të më mësoj mua. Jo. Vë përko këtë plakot që nga la me që fëmre. Ta marim për lajme, moj, për lajme. Do ja përsh lajme. Urdo. Të mbyta, e para thuet fëmre bukur dhe dyta s'kartë për lajme, t'kartë për gjithë tjetër. Je shumë fëmre bukur a la me që. Ure. Dakord, më ndakord. Po, ullu, ullu, ullu. Falim derit. Ullu. Po të gjë mua të marim... Po qëpë, po të themë s'kartë për këtë punë. Kjo është instruktorja, Gjoni që po të të pësoj. Po ta se ishe në një grua e madhe për kokë të plakut. Të lutëm. Po që galane që vëme, me pëlqen. Hajë, Nashi, qa do më thotë mua kjo? Kjo është instruktorja, e të prezentohet. Unë jam Alfa, kam baruar për... Përshmoj? Alfa. Amri. Ju lutam. Unë kam baruar për art komunikimi dhe së bashku do të bëjmë 10 seanca nga një orë. Besoj Antigoni është mjaftueshme për të arritur nivelin e parë të përgjithësimit të marrëdhënies. Shojmë rrugës pastaj, po. Dakor, po dëgjoj mua, vetëm fol shqip, jo në ato llafet e mëdha se këtë më hyn edhe këtë më tan më dalin. Shoh dhe dëgjoj me vëmendje. Do ta rregullojmë. Dakor. Shalame, që fëmë, gjo mua të marim për lajme lere që mba në kërdo. Atërë, ne kemi nevoj për disa seanca, si që dhe ju e thatë, më thonë më te për Gjoni, sepse është ka një të silur pak ndryshë, se kjo e polura jote si qobane, ka një të qeshur pak... E qeshur si qobane, ne? Në fakt, me etikën e komunikimit dhe sildjes, ne duhet kemi parasysh disa elemente të cilë të regojnë dhe nivelin e qytetaris. Po, ndakor, që nga ka penguar? Leta të regojmë. Po, për shumë, urdhëro. Pa tjetër. Pa ta mësojmë, ndakor, pa të dëgjoj ti, urdhëro. Për shumë, bulë në takime, në mënyrën se silësh, e foljura me zëtë larë, qëndrimi, ecja. Po. Letë marim një shumë. Për shumë, bulë, e zëmë që zonja Antigoni është ministrja. Kjo? Gjithmon, po. Gjithmon duhet të dirë se, kur kemi përbal një minister, gjithmon a i do të drejtoj dorën i pari, ju do të flisni me qëtësi, shkur... Onë dërisë i palë, kështë të... Jo, jo, këtë gjotë të lutë, ju do të rini i qëtë, të flisni sakt, me qëtësi dhe gjithmonë një buzëqeshur, duke i treguar, dashamirësi dhe respekt. Una, of, tofsh në bytë, ose... O, Gjoni, ta një lutë, mos më fliqë. O, përë, që do flasë, una, është ministra kjo. E, hë, hajtë takoj. Ja, si e takoj unë.
Jo, e drejt. Ju lutem. Jam plotë dakord. Ky takim ordinera. Tashi nuk. Ju lutem. Kjo është marrim. Takim e dashurisë për zemërsi. Dakord. E zëm se ju jeni ministri. Unë, po. Drejton një dorën? Dorën unë ty. Po. Jo. Dorën drejt. Përshëndetje. Kënaqësi që ju takoj. Po, duhet të rikë shu largo. I buzë qeshur, si që thash. Ka të mbaj distancë. Po, jo, more, nga Covidi është për etik sjellje, kështu duhet. Ka është etika, se na qëmënde. Do e gjosh atë të lutem gjosh. Po, na, na, ka është etika, se me qëmënde. Qështë kjo etika? Për të treguar se sa qytetar jemi ne. Letulemi. Kjo është etika. Po. Sjellja pra jote. Unë kam një jetë të tërë që e përdor etikën dhe se di ka. E po e përdor në rrugë gabuar zemra. Është anë e parë dhe kjo kuptohet. Të do kemi 10 seanca nga një orë. Po të lutem atë për të ja. Ambajm për lajmin, dakord. Për të qeshur unë kemi pak problem se dëgjoni qesh me zë shumë të lartë dhe më thonim disa se kush është shqet, të shqetoje qeshura ime. Unë qesh me zëmër e me shpirt. Dhe mos haro që kur u dashuruam, na e qeshura u lidhe me mua. Të qeshur, vetëm kur qeshur, do ma provoshe. Më... Jo, absolutisht nuk, nuk është etike. Kanë të qeshura e kanë fantastike. Jo, nuk është etike. Edhe të në kilema, në kilema. Shkon ma? Kilema. Kinema. E, në stadium, kur qeshur, këthejnë kokën në gjithë stadiumi. E marim dhe që ka shkuar kërë. Dakor. Është si puna nese. Është, janë ditët e para dhe është se përshme sepse... Se do të ndojë të qeshur në në. Sigurisht që do e ndrojë. Po se si do qesh? Më shika. Po. Ja, shikojnë edhe nga zonja juaj, Antigoni? More, Gjoni, nuk do qesh është më me zëtë lartë, se nuk është etike. Si do qesh? Më i përmbajtër, pra. Dhe më dhënë, të pak të në qesh me zë, po jo ka i shumë, si që qesh jau. E nga trove të ashi. E përre... Le të qetësojmë, sepse, si që thashe. Kështu do të qeshën tjo. Qesh si penderasta. Jo, ta që të plove, a? A ti ki marë unë se ndoshta je më mirë vetëm për vetëm e zyshëm, po themi. Shala, po të shti, ku do veshti, do më lësh mua tje. A e sole në ashti, rena të barojmë pasaj. Kam pun, kam pun, zemra, kam pun. Do ikës vërtet, o? Po do ikës se kam pun me vërtet. Dakor. Po, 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 ullu, dë gjotë tani. Ju lutem. Dë gjotë se të soli Antigoni, po ty të rabigji. Bingo! Dë gjotë, kam i shokun tim të ngushtë minister. Dë gjotë, dë gjotë, si e te emrin ti? Alfa. Alfa, alfa, dë gjotë, alfa. Doj sekretari aji, ala me që femre je, e di si do t'i betë kje fjati. Dë gjotë mua, lidhe me këmish, është fati madhë kje erde. Dë gjotë mua, lëre mos e ruaj për këtoj. Në kam punën time dhe fitojmë jatë fëtu është. Po lëre mos e të gjithë kështë dhe fitojmë. Dë gjotë mua, dë gjotë më talë. Ta marë qikë në telefonë unë këtë. Alo, ore pa file, ku je? Kare, jafë këtu. Ajde të shikosh një të që mundesh fare, ajde trapë. Hajde se më lodhe se s'më kënë zje një, s'më kënë zje një. Hajde fët në shi. Dhe jo e ke këshil në mua. Êshtë ta ma njaka i. Vdes për fëmra. Kupton? Vdes për fëmra. Për fëmra këshu rëdhë. Po sa të shikoj ty o alfa, do që mëndet. A ty po që mëndet e mund. Dhe të reguloj t'i është sekretare të ka i. E do i the mund që kjo është, është imja. Mos e qa kokën. O alfa. O, po të flasë, dhe jo në më një mua, po s'më një. O, po të them linde me këmish. Ke makin? Jo, më pëlqen të eci me biciklet. Me biciklet ti? O, do i bësht makin, o mori funda i mabet. Do registrojesh atje të bësht patentën, do të blej makin flak të re, flak topi. Ju lutem. Me biciklet mos të shikojme, mori funda i mabet. Më të gjithë mua se po... Ore, erde. Hajdo, rrë brënda, rrë, ore. Hajde, erdi. Ose qa kokën, më ke mua, je imja. Uje prezidenti madhë, uje. Ajde ore, ajde ore, uje, njështë, uje. Uje ore, pa file, uje. Ma le varë, ore. Êshtë alfa kjo. Je, e. Falemderit. Gjoni, po që ke kohë, ore? Ajde ure, ha? Po ta merë... Po gjëra ka që mirë ndajlë me mishë, buri dhe. Jo, mor, jo, pra ato, mos e kruaj edhe mikot, se kam për vete, po. Ajde ure, në ashtë, ure, shua dorën, ure.
Hajde, se e ministre, tre me qupën e botës. Hajde, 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 ulu. Kua qënë? Ulu, ulu këtu. Por nuk lë laru ataj baluarë, shysje e mori për një hërë. Hej! Wow, po jam unë këtu o buri dhe o, qa bënd ti? Aleza e i që gjinë dyrë ti për atë punë, po. Ti të doja jo, pa ho. Shumin dyrë jetë ke gjenë lajë. Mere dhe këtë valigjen me vetë e ta kesha. Ma s'ka gjë se valigje marim tjetë, ha. Për s'prish punë, po. E, e mirë, si se gjithë një sekretarë, e? Po, është e mirë, po, së është për ty, ore, wow. Po, shëto, do hedhësh në një lekë, direkt sytë për fëmra. Hidhë në një lekë, ja kishtë dënë parat ati televizori tjetër, legena. Si su në gopi... U shtetë leshi, e ta njëse të kam shokë, po këshu nuk të falë. Hidhë në lekë të teha. Sytë kësaj fredi? Por, gjë madhë mos, në gjera ato video të andeja, na jo 40, 40, hajde ta një më të rego mua. Hajde, hajde shokë, po, në gishtë nuk ka ta një. Gjoni, të kocën e bukur. Po da marim atje. Pa, vashë, vashë, ti krua edhe mi... Hajde, veshë, hajde. Po, sa ka ardhë për mua, Alfa, mos e ruaj. Leqë, ue, ue, ma njak, ue, se nga të mënde e qupën e botës. Gjok, 300 milion lek, ato që janë për reklamat e televizionit, po do t'i kaloni tek Alpazar Televizion. Gjitha pra tjitha, tjitha. Mua mos e ruaj. Di unat pun, gjitha dhe pikt kaloni të. E, do i këtë hemi drekt, të shi, ha, Gjon? Po i qërë dorën tjo, orë po këpangure. Po i qërë që... E, se emi si shok, mos ashtu, kupton, po kështu është. Po jo mos e zvetë, mos e zvetë. A shi të rikë si njeri. Po nuk vetë si këtë e se qësë... E, nakord, nakord, ti ikim për drek. Me një shokje, ikim për drek, Gjoni e di vëndin, nuk për njëse për para... Dakord, ik atje, na jo vere e mirë, 900 euro është bodilja, si ajo që kisha unë. Ik, na shi, ik, ik të doni. Mos e vërë në, he? Do doja që kjo kënajsi të zjasë të akomë më shumë. Po iko, rik, ik, bjerë dhe ca nga pesha do kënajsi. Po iko, nashi, iko. Presa ti. U, po iko. Po Gjoni, mos u vërno. Do më presa tje. Ndakord. Mos u vërno, po të presa. Ndakord. E, more e vesho. E, pesë si të pëlqeu, dhe jo se kam sy. Kam gjitur gjithë televizor gjigandun, po je, papa, që i ke këto syra të më vdek të plaka. E, u, u, po ti të qëmënd, ti qëmënd edhe ujkun, po ti dalësh për para. Gjëmë, nuk të leun duat ati qeni, të mos e vritë mëndjen. Dhe gjo nga shi të bëm ca kushte. Ke dashnor? Jo, s'kam për. Në regu, nuk do kesh, edhe po të kesh do t'a lësh. Dhe mërë, imagino qa dashnor të lëti një biçkilet akoma. E mërve qa po jo? Do të të peshoj në para. Jo mua, do në të më mirë të filosh ande, mos bjesh në sy këtu në Antigoni. Ej. A më rjeta një sesje, ase para, ase fundit. E përqen, e... Ju lutën. O, Alfa, e... Unë po ike? Ku do vesh, o, Alfa, për kokë të plaku t'ike, nuk të flasë mësa atje tjeta. Do t'a bisedoj një me zonjën Antigoni dhe... Jo, po me Monika Kryemadhi, ndi le e konferenës shqipi. Shkemo me Antigoni, o, Alfa. Antigoni ka vëndin e saj. Antigoni është gruaja ime, o, sakrifikova familjen për Antigonin. Po, zotë t'a shkri jetën, e di si është kjo puna, po jo. Është tavolina, unë jam kuzhinjeri. Janë bush me 5-6 pjata, jo një pjato ha, fasulje. Se në shi gruaja si fasulje është. Êshtë ushim i shishëm, e përqem të tërë, po fasule. E kuptonë, nuk e kuptonë se si fasule akoma. Dhe gjonë, ta mbibim të mua betë, dhe gjonë, shi dhe gjokë. Do regulosh e një shokja ti, të vema atje t'ja ngopi ma të shokjën asaj në rrimë bashkë. Si të duash, apo do sekretare përgjithshme. Dakord, kur? Në orën 9. Po mirë, vinë unë. E sa vend të tëra këto? 600 euro, e? Shumë mirë. Mirë, me 600 euro dhe vinë unë. Pafshim. Po që be? Eme. Qa e në 600 euro? Ku që do 600 euro? Ku t'i gjeshti 600 euro? Po mi japë të shtime. Unë? E? Ku t'jem 600 morra të zi, euro s'kam unë. Që be? Ta ka i kur mendja, mere mendje e fute në vath, qupe. Qupe, do le që nëmes dhe të kjaset një ri, moj. Po mirë me le t'le, punë e madhe. Qysh li t'lesh, moj? Me kje trun koktja po jo, me që do beshme? Moj, moj, moj ti, u sa masaron kjo qesia jote, moj. Me të shmen, beu me gjall, beu me gjall. E ke gabim se unë jam me nevra në shi. Qysh i me nevra, moj, sta futa me këtë tasin kokës. Moj, që ke, mama, pëse pret, moj? Qysh të cipra, qesohme, qesohme. Moj, plase temë, firme, plase temë, fat. Po
mirë, me le të plasi. Qështë me plasi, më më të shmenë? Të akort, me më të plasi. Po ti tani i më thema të plasi. O, mama, po që të plasi ty me ti e ke e qërë e ke bërë operacion? Po jo që temë, si moj temë, fa tu me mi plasi, me do më bëjt bëmë. Po, mama, do më letë se po mendoj për jetën ti me. Unë s'kam dërmen të angrys jetën këtu me sulën e Bajramit këm shi. Qa kemi sulën e Bajramit ti? Qa të ka bera i ty? Qoni mi resh, punëtor resh, kokullu resh. Bu Allah esht. Moj ti qupe. Po me do vdesun, moj. Moj do vdesun ndi. Po mirë me. Qysh mirë? Qëtis? Të vdes, më të shmenë durë. Më vdis, më vdis. Po do shko që në litë gomarve, po vdikja unë me, qupe. Moj në blisë bendje në kokë. Gjëtë gjë më këtu. Do vesh të fjerë, so do shqoshë 20 kokra vezet sa salat. E kur të vish me të tu bli një tartë, se ka ditë lindje më fuati nesë. O, nesë jam Tiranë, unë i këbej vetë. Tiranë? E. Qa vesh Tiranë ti me? Po ti janë qove me. Moj ke të shmendu me jebe si shofer linje me gjele në Tiran me qupe. Do thot gjithë fshati ngelli qupe sabirijes në Tiran. Qa kërkon atje, mendje kërkon? Po le të thot me ti jam gjove që fola në telefonun e thash në rënend, do jem atje. Po qa do t'i kje nend sa ban Tiran? Oj mama, me t'gjo, mu sta përsëris shumë merë. E si, he. Fola me një qender estetike. E do vete, unë e do i bëjnë të gjitha gjera, do shkoj të fry pak buzët, të ngushtoj nofullën, të fry molza, të bëj gjoksin e po m'gjellën let, dhe bëj dhe pak vithet. Qa sojnë? Eme. Qa të besh ti me? E zezë asa biret qa të gjedi. Qa ti besh buzve me? Ti fry me, ti bëj me të plota. Qështë qështë qështë? E zezë asa biret, qështë qështë ti lope me, qupe? Jo, me së në gjam bukur me. Pa, ik, me se riri, riri me rehat aty me riri, futsalet ka hetë studje. Do pjell që më, tre të rritjen vetë, por i urt. Jo, jo, se e di unë, nga këto nuk kam sukses, e di unë. Le që ma do puna njerë, atje ku do vete. Le, më i rëmo, mos bëja zgje. Jo, jo, do i benjë unë, do i benjë, nuk ri unë ka i berë. Moj, kujti në gjave ti me, kujti në gjave ti me. Po, ty jo njerë, se pët në gjanja aty do kish një. Ose, pak të sa gjysë ma jote. Pa bolaqke, pa meri me bolaqke, s'kam që i dua, meri. Aman, me qupem lith me endjen, po të thimo. Pa mama. He. O, i, qjo do më lodhi mua. Qysh do të lodhëve për ti për masero me këte qesin fol pak me shpit, he. Mirë me, mirë me, gjë mua me gjë, unë kam aplikuar për pun. Për pun? He, do iki në Dubaj. Po ik edhe në kavaj me qupe vetëm këto moj bej, e të kikë, mama. Po mama. Mire mua me që kikë, shumë mirë me. Në Dubaj me, në Dubaj, për jashtë a shtetit me. Me mama, do filloj punë e skort. Po shumë mirë do bësh, e? E, nashi, ata i duan që ti bëjt të tëra këto, nëse po i bera, të tëra, më vete roga $6,000 në muaj me. Po shumë mirë. E, po duhet i bej unë gjokë se bythe tëra. Që do bësh ti me? E me, to. E zeza sabire, do besh bëhët. E zeza sabire, që të gjeti. Ha, pu dhe të vërdites brenda sabire. Vërditu me. Fuat, ku jetë, fu qanë dhe me gjithë rapin e gjelos. Fuat, u qmet qupa, fuat. Mojti, mojti, mojti qupe. Mojti ke qmen, do t'i me. Që t'i besh bëhëve me, që t'i besh molakje dhe me. Ti fryë e ca me. Qështë ti fryësh me? Qam bukën. Po miri i keme, të fryra i keme. E ditë shketi me? He. Më futë sa letë s'ka nga ato aty mua. Të futë letë letë. Dhe të shofë qysh. E, me të shofë qysh në gjanë. Ziza sa birje. Këtë e ta shofë, si do i fryë, sa do i fryë, he. Ta futë mama jakë shumë e? E, me, e, me. Qysh dë në gjaj. Për që e shi kikë? Na, me mama, bëjmë një foto. Qa të bëjmë? Po vetëm bëjmë sh. E bera. Jo, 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 jam pak, jam pak. Fute dhe të satë tjera, që është kjo? Në fusë me, do bëshë bëshë më shpak, e. Zeza sa bire, që atë jeti, qupa. Se këshu bëhe më lakjet, shpete, shpete. E, me mama, i fryve shumë. I fryve. Na, bëhe. U, po ti duke shë mandat me boj, moj. Prap ti bëjë korafi. E, me mama. I bera. Prit me? He. Një, gati, bëjë ka që nga jonë. E zeza sa bire që të gjeti. E zeza sa bire. Ah, moj ti do kokë njeri u e do haqë kokën ti me sho, ne sho. Ah, moj mater, do vdes në indi, top, top e në grop, nuk ka mundësi. Sëmi me ti, për qupa ime kërkon pun me molaqe. E. Do me thejnë ti do besh molaqe për eksport. Një sonde, skena është bëra që bukur ndriçon nga këto zbukurimet festive edhe na jep edhe ne një lloj energjie shumë më të mirë. Unë do thosha që
magjia, të themi, ose zbukurimi që me pa tjetër hieshon në festat që ne presim, janë Krishtlindjet, është pragu i vitit të ri, dhe pa tjetër që duhet të besosh në duar të mjeshtrëve, në duar të atyre me të vërtet që bukurinë e ka ngritur në artë. Dhe jo rastësisht, kjo bukuri si vjetë shkode dhe me prezencën të ndë këtu në Alpazar. Bukuria me zbukurive, po kush mund të meret më bukur se sa vetë magjia e bukurisë dhe e zbukurimit. Geraldina Spoza është kompania e parë e inventeve në Shqipëri dhe në këtë vit, në 25 vjetorin e themelimit të saj, ofron 25% zbritje për 25 vitet e saj në treg. Për të gjithë ju që do të festoni për gjatë vitit 2021. Dhe sigurisht ne e prekëm dhe pak më parë, i gjithë ky dekor aq i bukur festim është vetëm nga Geraldina Spoza. Jo rastësisht një emër mbretëror. E thon nga një emër mbreti. Mëngjes, dark. Oh, më mbeti një banakink? Hëmaj, nëna, e blevi ilaçin të në mbretëror. Po, të bëftë, nëna, ja kam tani për dy ditë. Këte mere, ha e ti. Për mua. Se unë vi prapë në supermarket që di marë sa më të freskë. Oh, banakink, si vet emri. Zemër, sa më vënua këtë taku? Bre, që di... Ungele kë... Jam ditë lutem, do sugjerosh një takim për mua dhe si Dorelen, se jam gati sa dhe disi jam. Qërë jam unë kupidje, urdro, po je i zoti ka be vetë, i a sheshi, jam e i dani. Ja dhe karaj fili që nuk i punon një shani. Po e kam karaj fil tani, karaj fil të në shmëndër. Zemër, këto batuta, ku që kesh herës tjetër të lutem një mikrofonë, që të të gjohesh, oke? Josefina! Një sekundë, për da një... Gjo, karaj fil, unë allin tim kam, se kam allin tim, pra ndaj po të them, se s'kam e këta i... Të mos në humbi as një batut, Zemër. Po ti nuk e së në balë, nuk as i të kesh ndjenja në trupe, kupton? Po, ja. Ua, sa të bukra këto fale të lutem, Josefina, a mund ti përdori karaj filin ndë një nga poezit e ti për mua? Pse jo? Po sigurisht. Po se u vonuam shumë, e kam bënë bëj live edhe me ato fanse në Instagram, që bëtë këshu? Sa fitimi të ndërhyn? Se flet me kunja ti, sa flasun, sa ketë, sa problemi ka këtu? Ju lutem si e para programit. Ua, po kjo më hedhë vetëm kunja mua, kujton të zëtë të bje prej provokime të tuami. Mundoj të marrë nga fama ime, kash. Fama jote, unë e dasur, dy javë kam këtu, që kam ardhur dhe kam arritur 200 kë, kështu që a vashtë qikë. Zimër, zimër, kështu që ajo një të akoma, nuk ka që. O, Jozefina, vazhdojmë këtu. E po ja prapimi, ku i minuta, sa të vitë taku, se nuk kanë do dhërë njëherë të panojka. O, zimër, da shi se nuk do prisim taku, në? Ajta një këtë taku, kështë e dikur, nuk e ndruar kariket, ajta të shi njëse. Se e kam njëraj. A dhe të shi të shpet, kam njëllim, që allo unë kisha një takim me gjinqërin, se kam rronë në 5 kile, gjinqër, duke ma? A, nërë, javash, javash, se kako, unë jam në njësit karierës. A duke mërë? Se të provu, kemi po. Ja, s'duke ma? Po, qami ti e famës me famës, se tuar këtu po, më falë, që ke këto, ti para një jave, gjoja nuk... Nuk di e qëfar bëje, ta një thua, jam e famës me unë. Edhe javës tjetër ti dole gjëja je pa prekur. E, du gjoni që vetë më provokon, që fa ka mund? Mirë, mirë, ju lutë, bate, bate. Një sekundë, vajzë të da, akoma nuk je pa ti. Mos e zgjatë fare. Njëse të iskriti dhe po do pësohet. E shikon, nuk do gjoni njëri, kjo vetë më provokon. Me që të si gosë, se do njësë. Unë jam në fillim të njësjes karierës televizive, ndërsa si modele jam e famë shmo, unë ka ako shumë njësë. Ua, o zimë. A, unë të ke më rrugë. Më rrugë, që shkërë rrugë. Si pa punë që të rrugë. Qëtësi, qëtësi. Qëtësi, se do fillojmë. Qëtësi, se do fillojmë. Qëtësi, qëtësi, se do fillojmë tani, okej? Edhe për takun të themi që ishte pa qef. Në regull, si jam, më duket mirë fustani, ha? Jë, zemër të ljude, misë se plashtë. Shkojmë tani për 200 milion, hajde. Mirëmbrëma gjithëve, mirëmbrëma miqtë të përpuqen, ja ku takohemi në puntatën e 12 së bashku me mua Josefinën dhe me këtë fustan kaq të bukur që ku mund të gjeni tjetër për vetë se tek Myslim Shyri, sa kalon urën, butik kalo urën. Josefina, Josefina më falë. Po afrim, thuaj. Të isha të them diçka. Tani unë nuk jam një sine,
Sepse... Si? Nuk jam një si ne. Kupton? Nuk jam një si ne? Po, nuk jam një si ne. Sepse... Falë, falë këti emisioni, aqë të ndjekur, dhe falë rakisës Kraparit, unë më në fund u përpuqja. Madje, kam shtuar dhe disa kile. O, Frit, dale, dale njerë, dale njerë. Dhe ku u përpuqje ti? Si u përpuqje janë? Ura, si u përpuqje këshu këtu, në dizën i këtu ju e në fikeni i ashtë, jashtë kamera, që për bëjtë të më... E, op, kini ndërmënd të përpuqje një këtu, mirë, po s'kini ndërmënd, hajde, ikni. U përpuqja me Tesilën u përpuqje. Tesila, është e vërtet kjo që sa po tha Frimi? E vërtet? Edhe po, edhe jo. Si edhe po, edhe jo. Shka edhe po, edhe jo. Edhe ndoshta. E, po, nuk është ashtu si që duket pra, po... Landi, Dashu, qëfar mendimi ke? Nuk e di zemër, nuk e di ndoshta ka qëndo një aksident që ta thështë e vete Sila, po qashtu... Mbase, mbase. Dëgjo, ne tani do të ftojmë me njëherë Takun, sepse sa pu më lajmruan që aji është pra paskene. Erdi? Këshu që me kujdes, ju lutëm edhe regjia të kapim një plan të Taku dhe reagimin e ti. Shpresoj që e ta marim e qëtësio. Lutëm më se a thua e direk zemër. Inger, se mësë mbo vikë. Taku, po vjen Taku, për shëndetje. Taku i dashur... Mi mbrëma të gjithve. Mi mbrëma, ku ndodheshe, se po të kërkonim? Më falë, mund të ule mjerë dhe pasaj të flasë, po më merem... Ok, pa tjetër, mund të ulesh? Të lutem, Taku, na shpjego, qëfar ka ndodhur që ti nuk ishe pjesë e programi që në filim? Excuse me, mund të ndrojmë pak vendet në sa të sjaroj diqka me të silen? Në fakt, i dashur, Taku, ne e kemi njësur programin, por gjithse si, nëse ke diqka për të thënë, sepse këtu ka ndodhur shumë gjëra dhe në fakt kemi shumë gjëra për diskutuar. E mora, vesh, pra ndaj dhe duat të sjaroj të silen. Të sila si ndodhë i kështu? Qëfar në ndodhë i kështu? Si qëfar ndodhë? Si që ta merë një vesh dhe të gjithë. Unë kisha lënë një përpuqje me të silen, bile nga to takimet që me ndova se do ishte dita që do gëzonim të dy që Tesila do mbet e 7 zanë. Shkova kënë shpia, po më falni piva një dy gota, se thash po më japim fuqi, ato ma ullin automatin fare. Edhe qëfar ndodhi? Edhe ndodhi ajo që ndodhi që unë zgjova para 20 minutash dhe po vita shi e kupton Tesila? O, Taku, e ke kota një që po meresh me këto muhabet, se nuk ka më kuptim fare këj muhabet me snesh. Dakor? O, Tesila? E. Si s'ka mundësi? Po në kapra mundësi. Në momentin që ne po bëshim gati, më vend sytë në ishishe të qudishme në bufeja e Tesilës, piva një, piva edhe një tjetër, dhe aty më këput filmi. Më falni se nuk po marrë vesht as pak se qëfar ka ndodhur. Mund të në asë qaroni, ose të pak në të më thoni se që pun ka Afrimi këtu në këtë mes. Për bre. Qar Afrimi? Afrimi, sepse Afrimi sa po të regoj që aji nuk është më një si ne dhe aji është përpuqur jashtë me Tesilën. Të ka bërë gjëmë. Tesila? Tesila nuk dua të besoj, e vërtet është? Një sekund, po jo pra, ka qenë një aksident. Mund të ke qenë aksident? Qenë një aksident, ishte padashje. Ishte padashje. Si ndodhi? Dhe me thënë, nuk është ashtu si zduket. Ju lutëm, Tesila, ju lutëm. Nuk është ashtu si zduket, nuk është ashtu si zduket. Po si është pra. Po nuk është ashtu si zduket. Ju lutëm, qëtësi, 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 ju lutëm. Tregojë, Tesila, tregojë, të lutëm. Tesila, e dashur, me shumë qëtësi, na e tregojë se qëfar ka ndodhur egzaksisht. Ani, ti, sa për atë pun, ke dy ditë që rinë flenë të shpia ime. Edhe vetë një gjë që ke bërë, është tjeshtë të ke ndruar krevatin. Ka shke bërë ti në shpinë? Isha në efekt në alkoholit, të lutem shumë, da shkje dhe a shumë ndodhi. Unë të rekova i pastër, e kupton? Si përfundove ti me Afrimin në një ambient të të bashkë? Mua betin kjo. Jo, me jo, nuk përri mua betin fare, unë edhe kupton. Si ka ndodhur, të gjithve, edhe ju, ju ciftit aty se i di të gjitha. Atëhere dashur Tesila, na sqaro me detaje, qëfar të kërkoj Afrimi, ose është bërftesa nga ti, apo Afrimi, si ka ndodhur të gjitha. Të na sqaro. Po pra po ju them, ishte padashje, pra ndaj po ju them, nuk është ashtu si që duke. Si është, pra si është. Jo pra shumë, kur them unë që... Ndërko, ky njëri që flinte në shpinë ti, na unë do gjilja se nuk do rianë shpi, unë nuk jam gato që rinë në shpi. Bra, sa në fejtë. Do, lashkova në protest, ishte protesta atje, kalova orën policore, ky është gabimi im, dakord, aty më mera Frimi në telefon. Dhe qëfar të thë? Nuk
nuk ndihesh e mirë, kishte temperaturë. Jo, on thash kam temperaturë, po jo se çfarë temperature. Ë? Temperaturë pra, dhe më kërkove një ilaç. Po. Pritë, unë natyrë bujare jam. Umane. Unë jam krejtë e njerëzishme. Kidurim, kidurim, afrim, po bazo. Kush më nga afer, po? e din shumë mirë. Po. Sa njëri njerëzishme dhe bujare jam. Atjetër të sila. E, edhe shkova që ti jepja një ilaç këti afrimit. Po. Kupton, ka që ishte... A ty bre që ndodhi dodi kur vajti ke një ilaç? Që nuk të regona, jo. Unë për mbaja ngrotë këtë afrimin i cili po dridhë, se kishte ethe, po kishte ethe, pra kishte... Afrim të ratë i temperatura? Qës? Po pritë, pra, se këtu ishte probleme. E, pra, shumë. Që kurum, po për e ngroja, mos zuri gjumi vetë. Që gjumi, që gjumë taku, së mbeti të ve kokë një stik, së mlete, së mlete. Taku, e kupton, taku, që të... Taku, mos më thuaj mua taku ti. E ke berë vërtet apo jo? Ma jo vetë deshi, unë si thash gjë. Që nuk më the kjo, ti më the, Tesina, ajde në telefon, a më the kështu, se po di gjem. Afrim. A më the kështu afrim? Edhe ti vajtesh, ti vajtesh, ojte, dhe gjokë të tjafë. Uroj që mos këtë ngellur 7 zanë, se pasaj flasin bëmëshem. A të zdiqo. E, mirë pra, Landi, ndërkohë, do doja të dija një opinion nga ty, Dashur, për gjithë të situatë që është krijuar. Nuk e di zemër për mendimin tim, unë mendoj se Tesila është duke hapur ndonjë autoshkollë, se si shumë praktika, po jep lartë e poshtë. Jo, shumë thyë e se nga ana jote, Landi. Gjithsesi, unë më vjen shumë keq për tak, unë i cili, si shduket, është i lënduar. Pa tjetër. Do të lutem, shiko, unë do presë edhe një rezultatet e testi. Në qofë se rezulton që kjo, ka ngellur shtazan, me atë maskara, i dha shdorën dhe më rëmbeu kraun, në s'kamë të një me të silën dhe largohem njëre mirë nga kyëm. Po, nëse jo? Nëse jo, atëre kam shumë shpresë në të sila, që do maja pëdhe i mundësi të 13. Pra dhe një shans tjetër. Po dhe një shans tjetër pas orës 10 natës. Pa tjetër të sila. Në regull pra miqë të dashur, kështu kemi mbritur në fund të kësaj puntate, por do takohemi së bashku me datën 1. Dhe ne në atë datë do të transmetojmë gjëra nga më të ndryshme. Shumë surpriza, do të kemi testin e të silës, por këtë dhe jo vetëm. Pasit unat natë do të kemi edhe një super veshje. Të mos harrojmë, do t'jeni së bashku me mua Josefinën. Për çaputje për gjithë ju. A, mërë, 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 si që manë, mërë. Po e si në herë, mërë, të kam thonë, mërë. Nuk mërë, mërë, dy shalëci me i dorë, pa me keme folë, mërë. Jale gru, jale dashnore, jale kytë, jale atë. Rejtash, po atë të dyja këtë, rejtash, shifë në televizorë aty. Si legend, shifë në eshe të tash. Kush është më? A, mëj, ti, mëj. A, mërë, e. Që rej, mëj, që dënë ti këtu, që është ka, o në rështja, që dënë ti këtu, mëj? Erdha unë. Kush je ti, mëj? Kush je ti? Suzi shpirt. Ti Suzi? Po. Ja, mëj, vaj, Suzi ka dek, Suzi ka herë, ka ikë Suzi. Mos fëllë kështu të lutem shpirt. Pa e ka të kështi që të lutem, pa ikë deli ashtë, ku falit të ratia, mëj. Më falë se nuk e baj motë. Qa zbanë mama, e shmë interesojnë, e Po të më shpirt hupe një mujë. Po, ec mujët, jebi vidit. A nëj ko ardha, ec. Hajde, ik. Ku bashka nëj? A më thëmë ik. Më që me i fil dhe me ik ti, shtu, fil për i fjalli. Hajde jërë, hajde, se kime onë lukëri këtu jërë. Ullu jërë këtu. Po si mujë? Lutem falë shpirt, lutem. Po që të thamën jo mujë, që të thamën jo mujë? Ti u duke një mujë më shpirt, asë nuk thejshë përgjigje, më the dohem sot, dohem nesë, është në dove kur. E s'mujë dhe me prejti dërmas nesët, e, po atë e me ngutë, e, të t'i vdicë kjo, e, po atë zotë jetë në sasë of top. Nuk thosh ashtu më shpirt. Po që thaja mujë, si mujë, po si më lënë mujë herë për atë mujë, a ki po si ashtë mujë. Po për 200.000 euro që i ka në shpia i mlenti mu, më kresen mu me 200.000 euro ti. Po nuk s'kam krahasu më shpirë, po t'lutem falë se nuk nëllë ma. Po s'ka me nëllë ma, me normal, se s'ka ma, nuk kire ma punë bosh, ka maru të shkje. T'lutem falë, t'lutem. Pare i këtështi mas mu lutë ma, t'lutem mas mu lutë ma, bëllë të shkje, ka maru këmë ma. Po nuk kam gjo me te, nuk kam posa si sëmë me te, thjesht e kam bo prej stresit. Qërë stresit me, pse jashtu e hek stresin t'jo? Si zbane, mëj, atë lashën ati me shishe venet para ju lashtë të dyve, dhe ika si legend aty, me bishë në përkam ika. Po, asë më shpirë, thjeshtë kena piko i godë venë, asë i gjamë o shumë.
Arsema i pak pa duke ty me piko i gotë ven, të dy boshk ju ko i gotë ven, e? A i keni takua ta gotë atë? Vetëm gëzuar kena bo, si gjo mosh. E, se pak ashtë me bo gëzuar, me nesh gotë atë ju, njëni tjetit. A dhe me më falë të shapotiko? Po si me të falë më i të shunë, me dolë nesër me ty për kraut në rrugë atë ju, me na boj me gishtë. Me thani ta dyja i kam posë dëshnuar unë. Të lutem shpirt më thuja dhe më më falë apo unë ika? Zdu me të falë të shti, bolë të shti, mos më lovë më atesh, mos më bënë presion këtë, e ki gabun. Nuk më presion, të lutem falë. Nuk falë të rastija mu, e që jeti, djala me ta falë të rastin, ti e vazhme, që jeti. Koma. Nuk më falë më shpirt, të lutem, nuk në më. Të shti me që po e ka që këm gullë se të shti mu, po dita shë unë që me thonë. He, shpirë, se më falë, ha, se më kesh falë. Ja, boj, se s'kam falë, këtë ashtu që atë u ti unë. Se? Përdirë, Shqipnia ka 30 vjetë që dhe me hinë Europë, e ashtu në kryu 4 vjetë. Duke më falë të i filë. Po, dirë, një 6 mujë, provoj mirë si dashnore, ku je, a je me kam toka, qa bëna, si sjallë, shak shu. Ma në i pone, e si mërë, dhe ashtu i më 6 mujë tjera, po që? Po mirë ma shpirt na nuk kena me po ma, që i ka që u feleja një formular. Po që më duhet mu u feleja ma jalo se ka që u formulari na? Po mirë bëll e ki, se tu pos mu këtu tonë këtë alamet djallit, a s'ki pos kërë i shqecim prej me edhe mëj. Po na kina ro, bosh kina ro me fjet, a s'mi ka ro kush telefonit, a i kam kuj bërgja si kam. Përveç ati i gjevdetit që ja kam posi 200.000 lekësh, ti vjene ma kërkan për zdo vit, alaj, zdo vit, rim vjen të dira. I ko vaj kam se vidi rim vjen prap, që ki? Një shpirt, është në rëndësi ko që jena bashk, edhe s'ka me hykur kush mon mes, kina me kënë të dy bashk, unë e kam thonë këtë edhe mo për para, po të shëmë shumë shumë e sigurt. Po mjë mojtë është i qatë thamu, në dështi mo, me që e kej kësë, hajtë mo, se s'pa të aprishim këtë ashtë të dësh. Si sa të miro këtë njënë, si të ashtë të iherë si mi bjene në se hapi, të ashtë të iherë më... Një sekundë, sa dhe... Alo? Alo? I? A muj, Nancy? I, e kam menduar gjatë zë fjalë që më ke thonë në brëmë në telefon. Nuk kam fjetur gjithë natën duke menduar për fjalët që më the. A mu më thafë gojë, a muj Nancy, ha muj Nancy, ha? Ka përjetuar shumë keqë në darjen tonë. Nuk më hatë, nuk më pjetë, nuk më flijetë, nuk... Isha ka që mërzitër me ty sa nuk doja vërtetë, nuk doja asë emrin të ta dëgjoja. Po, nuk do ta besoja kur se një ditë do më lije për atë Suzin. Por, kër më more më brëm në telefon për të më kërkuar falje, rej, kuptova se sa shumë të pas kam dashur. Edhe, ajo që dua të them është se... Ej, të kam falur për të gjitha, rej, të kam falur. Ti falem një është, mëjë, bë kur të morë në telefon jam të tonë. O, po, o, le, o, po, lej më këto shakat, o, rej, po, më brëm bërë më morë në telefon, mu lute që të këthejemi pra bashk. O, mëram, thu ti, mëjë. Po e ka se mëram kam kënë deshëm dhe shtetar se që i do thonë mëj, që më hargjën minuta këtë mëj, vajtë, hajtë, hajtë, miro pashin. Qa tha? Pa kërë gjama i ka të është sa kosim lutet, po në të kam thonë mëj, se së më lenër hëtë, dhe me pakenë ashtu isha ndo ko herë mëj, për nesh. Që është u drillë mëj, për nesh, që është... E, a u, ka telefoni. Hajtë mëj ti me gjithë të telefon, po nuk du mja hap. U, lepurushi! Mase hap, shpjer. U, lepurushi, ja. Lutem, shpjer. Pa kjo është okazion, mëj. Pa kjo është bjen më ndorë, mëj. Po mos ja hap, më shpjer, pëse po flet me te? Pa jam e se s'pa flet në i gjami. Alo? Lepurush? Alo? U, lepurush? Ah, lepurushi. Oh, lepurush. A, lepurushi, së kesa të kazoni, lepurushi. Po ku jemë, lepurush. Sa të kazoni, lepurushi, së ke? Vete me dëgjosh me mirë, lepurush. Ah, lepurushi a ime. Jam në rati, lepurushi, jam në rati. Nuk e ti kur dhe shifë në prapë. Se pëm dikë policia kam a kam se shpirt. Lepurush. Më kishtë e marë mali shumë për ty. Dje dosha me ly flokë, s'kisha lek më dhe përës. A lepurushe, i me mësaj e zemë, mësaj e lepurushe, njësë.
Shko ke shpia ukut, dhe me thonë ke shpia eme. Ke dho ma zhumit, ati posh dishekut. E ti sa dush ti e lepërush. Merë sa dush e le sa dush, a lepërush janë kretuja të lepërush. Sa për malave me lepërush. O Qimi, o Qimi, Ala, jam Qimi. Ale, kush e ti, o zjarë, kush e ti, ore? Jam zjarë, zjarë, Jasha. O zjarë, njëso këtu, se më zbë gabime për këzusin me dërse për zotin për preke lepurusin o zjarë. Jam mërë zjarë për shfarë dorët, veç me dorë s'ka me ta prekë mërë zjarë. Hajtë zjarë, hajtë. Që i themër? Pse fulja është në mërë? A të është mas ja hapë? Hajde e majtë të shpallene i prallet është. Hajde shkojmë të është të vëma Qimit, të shpia Qimit në shtratë. Hajde. Pse mërë? Po se plumi del me plumë. Dhe vjen momenti për të falenderuar Berlin Tex. Markat më të njohura, shumë lëshmëri në veshje, çmime të ulta dhe veshje ekologjike. Të gjitha këto në një vend të vetëm në Berlin Tex. Por jo vetëm kaq, aty ju do të gjeni edhe veshjet slow fashion, një ndër trendet e të veshurit bukur që po përqafohet edhe nga personazhet me famë botërore. Të vishesh me Berlin Tex do të thotë të përqafosh natyrën. Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku takohemi sërish në emisionin tim Paname Nishan. E sot edhe ky emision do të jetë një emision mjaft interesant me një histori mjaft interesante, mjaft të bukur dhe domethënë se në të njëjtën kohë. E sot me mua janë një çift i cili do të flasin për historinë e tyre të dashurisë. Përshëndetje. Më falni se më harruat edhe mua, se në fund të fundit edhe unë jam këtu për të drejtuar këtë emision. Po, zoti avokat, do t'ju prezentoja edhe ju. Tani do vinte radha juaj e në studio. Yes, zonja drejtues e emisionit, mendova se më harruat edhe mua. Përshëndetje. Përshëndetje. Sot kemi të ftuar një çift, atë janë një çift mjaft interesant. E më lejoni që t'i prezantoj, ata janë zoti Robinho dhe zonja Anila. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjetë. Jeni të martuar? E. Keni fëmi? Jo. Keni ndërmend të bëni fëmi? Po. Sa ko keni të martuar, na tregoni? 5 vjetë. Dhe flasë me shtia po të flasë? Të dy. Folti. E folti. E nësi po flasu. Të shiri, të tim të vërtitin i mi martuar me zërë. Si me zërë? Nësa po në thoni që jeni martuar me dashuri, jeni... Dhe nuk duke në si dë njerë që... E, po, të shi... Ropët e mi donin, po nuk doni ropët e kësaj. Po pëse nuk deshën... E për nuk deshën se unë jam i kryqëzuar. Më falni, për shëndetja. Të qëtit? Ditë. Pyetja ime është kjo, zotri. Qlivje kafeja në këto? Jo, më kishë këptruat. Po doja për racën, se unë jam i kryqizuat, do me thënë. Unë jam e mulat, kjo është dore bardhë. Po, unë jam e bardhë, ajo është mulat. U jeni e bardhë? Po, e bardhë. Se flisni si zotria? Kovar nga dialeksi i burit, kovar hien e burit. A, e kuptoj. Kamar dialeksi në tim, kamar dialeksi. Jeni emocione, zotri? Jo, po është këshuky, është... E kam insektive. Po. E kuptoj, në regull. Atërë, në tregoni, sa vite diferencë keni nga njëri tjetëri, se nuk dukeni si kur keni dhe shumë vite, në fakt, po t'ju shikosh, në gjani... Do fëllishti apo të fëllun? Fëllti. Së dy. Po. Po. E të shi Anila, është 25 vjetë. 25. 25. Po ju? Dërsa u në time nuk e mbaj mend fiks. Për shëndetje. Për shëndetje. Në fali sotri, po ju me sa duke të sot pas keni ardhur pa pregatitur. Jo, u kam ardhur i pregatitur, për që mos ju gënjej, nuk e di fiks të amam, do me thënë moshën tim. O shi qik isterik. A jam qik. O shi. E kuptoj. Por ju, zotri, kur e shifni vetën tuaj në pas qyrë, sa vite i lini vete, sa me ndoni që jeni? Të shik. Me të thënë, do me thënë, mama, jam më thot që jeni 25. Po.
Babi thot jo, thot se është 26, se ka qenë vitim. Po, i thot. Dërsa unë, me gjendje civile, jam 27. Kur shikoj vetën e pasqyr, me ndoj të 28. A, qaq, jo bashkë. A, ti. E kuptoj. Pra ju po thoni që shkak për mosdashjen e kësaj marrëdhënie është bërë fakti që ju jeni... I kryqëzuar. E kuptova. Po pse gjithë kjo... Kjo racizëm? Rëpë të kësaj nuk dhe. Po, rëpë të vi nuk deshë. E kuptoj se ky bajse është këshu ka djedhi, ere kur bohesh zi ka djedhi dhe s'ka dal gjyra, për shembull diri diber, se bet lot ty pa bartos, vere i vute edhe ky pa u bartos. E kuptoj? E kuptoj, zonja Anila, por nuk besoj të mund justifikoni do të gjithë fisin me këtë teorin e djelit, apo jo? Le të rrim tek historia juaj, na tregoni. Na tregoni si jeni njohur ju të dy. Do folesh ti apo të flasun? Ti e di. Ti e di, dakord. Ti le fort, ti le fort. Dukeni që keni shumë emocione sotri. Është histerik. Atëherë na tregoni, jeni njohur në telefon. Ti le fort. Si ka ndodhur, na tregoni. Tash e bëra ut në fakt ne kishim një vaki. Edhe e bëra në telefon, do ti çikshe re në brigabimun. Alo. Alo. Alo, thank you. Kush e ti, jo kush e më, kush e ti, kush e më. Anila i tha shumë, po s'njofti. Po, nuk e njofta, edhe të thimë të vërtitin e disa kish më ka ardhë që nuk e kam njoftur në atë moment. Bile, këtu kam Eduard t'i kërkoj falje publike që se kam njoftur në atë moment. Erofsh. Atër, zonja Anila, në momentin që nuk e njot, besoj mbyllë telefoni dhe nuk ishë... Jo. Jo? Jo, nuk e mbyllë, se desha me një gjosë që po thot kjo deri fut. Po ta shi që të tregojmë realistë kërë ka treguar asë Anilës këta. Në fakt, Anila, për muaj me radhë foli me vlajin tim. Po ta shi vlajim, nga që ashtë i zënë, më ta mua foli ti. Edhe fola unë. Po. Mënë, si pas gjithë kësa historien, i bje që ju t'jeni marrë me rëmbim. E rëmbim. Ka varë mu vlaj, ka quke shpia këti, i ka thokë ti, da ko e ke. Që bërëbysi edhe ky. Që e rëmbysa, si në fakt e je pyte, kini bërë gjë, kjo i thepu? A, dhe... Në rëmbysi. Që ka rëmbysi. Një histori mjaftë interesante, zoti avokata, po jo. Por, në tregoni, qëta ardhura keni, qëfar punë e bëni, me qëfar mereni gjatë ditës, di qka më shumë për jetën tuaj. Po qërbe kështë është interesante këtë, të zgrës me njëti mua. Jo, në fakt nuk e një, zotri. Se nuk të vju si zeri di gjuar? Jo. Po unë e ma ishë për tësë, hajde hekura të vidra, së mba lavatri që bëtë i rima kire ku shka për të shqy durmë të të? Ju jeni e zotria që nga zionit që zëmë gjesë nga gjumi. Bravo, këndezi. Interesante, pra ju kështu në zirën të ardhura tuaja. Shupo, ta shi të thep të vërtetër me këtë pandeminkën, jemi djegur pak se nuk kam apunë, s'ka shumë. Po biznesi u shforcës, sa ka bardhur. O, vërtet. Po, së ne kemi dryshuar sloganin. Si e keni përna i tregoni? Sloganin, a di të të bëjmë pash zemre? Po, hajde zemre. Hajde hekura të vjetra, soba lavatrice, bateri makine, kushka për të shifër motra? Për shëndetje, ma falni zonja, dhe tu e se emisionit, po me sa shikoj, këta pas kanë ardhur në studje për hekura dhe për kanache. Kanache kuptoj, s'kuptoj më qëtë. Jo, në fakt, zoti avokat, ishte një prezentimi tyre të, letë themi, të biznesit, të punës që ata në fakt bëjnë, kështu që ne i bëjmë thirrje... Jemi që jemi gjithë shqiptarve që të shesin sa më shumë bateri makine, hekura, dira, sopa, lavatrice. Zoti ka lavojt i shala. E me këte histori mjaft interesante, shumë të bukur, edhe me të qeshura sigurisht, mbyllim dhe për sot Paname Nishan. Natën e mirë. Po gëjo, mo shok? Ure, pëse je vëshër më të shkurtra? Se du me u ba vip, mo vë. Sa mirë. Ure, që gëjo, mo shok? Që të me thëm vip? Vip, mo shok, të më tonë këshu person publik, mo vë. Person që ka shpi publika, si me të tonë ty, mo. Që mirë. Po shpi publika, që do me thëmë? O, si e dita se ta shpam pëjtë, mo, ati zdin kur gja veç prejmetit e në tana qëllit e në. Ku di unë, mo, që a shpia publika?
Nduke sa shru si e mbeltore burrasha, ku di unë, mo. Fil burra dhe ty e ju bojnë stërvitje grata. Ku di unë, mo, shok të sa qefe! Ore, për ne këtu, a kemi shpi publike? Se, mo, shok, a kena femne në këtu, a? Ja! Po s'kena pra shpi publike, jena vetna persona publik, mo. Ore, po, që duhet me pas për qërë vip? O duhet me folë sa më shumë budaleqe, më burë, shu, si thojnë anglesë, më qinë leqe, shu, e diram leqe, kështë gjanë, shu. Sa më shumë qifleta që më shumë bojnë like aty në Instagram e follower, sa gjanë, më shokë, për zë. Sa qefë, re. A, më. Po, si më të bëjmë vipun? Se më, a ke qef mu bo vip ti? Po, kam shumë qef të bëjmë vipun. Qa thu dhe më shok, ti po se ke një vip i mshehun. Qa dhe të me pas për të bo vip? Mu bo më bo vip, me gjerë vipin për jashtë, më. Gjerë vipin që i ke brënda, më shok. Ore, dhe më thënë ti po thua, sa ma shumë i shveshur, a që më shumë vip? Po po më shok normal se ti e me pantolla gjata, ku ka vip ka shdeshë. Ora sa qef kam të bëj vip, se nuk i duroj do të mbathje të fare. Ashtu mola, kur bëj një vip pa kejt, të dy lëkurit që ketë më shok. Pa më kështë i gjana primitive, ma, pantolla e qana. Të më thënë ti po thua, të nxjerim vipin. Vipin, ma, me nxjerë vipin, ma. Të nxjerim vipin. Po, ma. Që ki? Ora, nuk nxjerë do të që është ftohtë mërdhi vipin. Në mo, a ke vipin lëkurica? Jo, po, e kisha fjellën që është ftoft. Po, ftoft është, mo, shok. Përveç ftoftit është dhe e shtunë e dile, mo, shok. Duhet me bo pushim funjof, mo, se mjeti vipi është ankohen, mo, shok. Ore, e diti, sa të zgjuar jemi ne, si të mozëm jem shumë i zgjuar. Ti? Ti e briskret, mo, shok, po ku shkrasohet me ty, mo. Ti e brisk. Palëm nërës, mo, shok, të më goja. Mo. Jo, nuk e kuptoj, pse na thonë të marë, kur jemi ka shumë të zgjuar. Po si, mo, shok, nuk e kuptan, mo. Jo. Pa kini gjuat shprejen, mo, shok, vetëm pema me kokra goditet, mo. Ne i na pem me kokra, mo, pra ne i na godasin. Po pse na gjuhen neve? Për me na marrë kokrat, mo, shok. Po se i marrën gjallë, mo, për zotën, që unë kokrat du me alon të rëshikim një fmive, mo, ashtu si më kalon mu babë, ashtu mi kalon kokrat, allo unë, mo, shok, du me ulon. Je shumë zemër gjërë. A tu, mo, shok. Je shumë zemër gjërë që dëlesh kokrat, kurse mua nuk me lan kokrat të shpis fare. Se, mo, shok. Sepse familja ime ishte nga Gjiro Kastra. Do t'u t'u. Kështë gjithë shka që ne kishëm përgatitur edhe për natën e sot, në urojë që të gjithë ju që na keni ndjekur të keni kaluar një mbrëmje plot humor, plot gëzim në shoqërinë e Al Pazar Televizion. Sepse nuk është thjesht humor. Ju, përveç se respektimit të gjitha detyrimeve që vinë nga ISHP-ja, mbajtja e maskës, distanca sociale dhe higjena personale, humori nuk është thjesht për të qeshur. Humori është vaksina e shpirtit tuaj. Ky është edhe roli i funksioni që ne kemi në çdo javë me sish. Patjetër. Ne do të ritakohemi përsëri goni më 1 janar. Nisim një vit të ri plot të qeshur. Po pra, sepse javës tjetër ne do të kalojmë në më të mirat e këtij sezoni, do përgatitemi për një buqet të bukur humoristike në vigjilje të vitit të ri 2021, që pa dyshim e presim me shumë shpres, me shumë dëshirë të jetë një vit i ri, vit besimi, vit në cilin me të vërdet të kërkojmë avash avash të i rikëthemi realitetit. Dëri atë herë, ne i urojmë. Na të njërë. Vitët e javës roturoj, sërish po vjenë në shtuna. E bashkë të qeshim të gëzoj, me bukur bët e puna. E bashkë të qeshim të vazoj, me bukur bët. Me zi po pres, një ditë të bërë.
dhe nga shko jeta me prendine. Jam shqiptar, jam informant, dhe jam jetën për tatine. Këtu videt historia, origine kombitin, këtu mbijet qeveria. Për të ndjekur më shumë video rreth programit ton, jeni të lutur të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube, duke shkelur butonin këtu. Faleminderit që na ndiqni.